Qëtëtor të ndëruar, tu jemi në qytetin Elipjanit të familia Berisha, te urim Berisha me këta dy jetima, nona i ka praktis të dy jetima, ne kemi armi ndimuar me ndimin e një vlo ton nga Deçani, i cili jeton në Gjermoni, Hysni Cacaj, e ka gëzu me pako ushqimore, por kemi armi edhe me veshmbatje nga një vlo joni nga Finlanda. Të shëndetje vlo urim. Vlogurim nga të regon halët dhe dertë dhe juja. Selamu alikur të gjithve, mu të regon mi, që me dy jetima, se që e fnona vetë i kalla, dhe shmartu, edhe po kam nevoj shumë vazni e mutra, ata të që e kanë mundësi me mi mu, po kam nevoj për roba, për maqin të lamjes, dhe për pako është i mure, ata që dojnë me mi për ishtë zotit. Këtë banes dhe me thonë, më ka dhuru komuna Elipjanit, kryetari i komunës, i Meja Meti, Allah e Rujt, që to janë njerë për momentin që ka bëhet ma vojnë nuk e di. Besonë se janë gjezje të shtirë pasha zërë. Që sa i ka praktis nama, që sa ka ndohë kjo? 5 vite, po. Që 5 vite? Po. A vjenu i po në i hera, po? Jo, kora, ja, shmartu, ta shmartu, dhe ka, që me thonë, jetesën e vetën të emën. Vazni të ndërrua për shemni dhe vetë, ta dy femi, i ka praktis nëna po i vjen gjuna që pe thëm ketë sepse dhe këta mërziten shtu që ju kësha lutë për hirtë Allah që ti dalimi në ndim me një lavatrice që ti dalimi në ndim me pak ushqimore sepse ky vloj jon nuk mund të punon sepse nuk kujdeset as kush për këta dy jetima do të kujdeset vetë. Kështu që për hirë të Allah, ju kësha lutë që t'i dalimi në ndihmë. Vloj ndëruar, na tash do shkojmi t'i marimi pakot ushqimore, Allah hu e ndëruar vlojnë tonë, Hysni Cacaj, Allah hu e shpërblev që i gëzaj këta dy jetima, edhe vlojnë tonë nga Finlanda. Allah e shpërblev të ata avne, Hysni Cacaj për këndim që ne ka dhonë, Allah e shpërblev të ata vlojnë në ndim për vesh gafe, Allah e shala i ndjerut. Na tash do shkojmë t'i marim i pakot dëshimorje dhe veshmatjet. Allah mu e ndërru vlohën tonë Hysni Cacaj dhe vlohën tonë nga Finlanda që i gëzoj këta dy jetima. Mos ndalimi t'i gëzojmë me veshmatje prap me pakot dëshimore, por kjo vlohë jonë ka nevoj edhe për një levatrice, kështu që t'i dalimi në ndim. Ky popull me halë me derde, lëzër të ndëruar për hirtë Allah që t'i dalimi në ndim për popullit. Allahu ju rujt, Allahu ju shpërblet. Kjo jetë shumë e shku dhe kalon kish pa e vrej atë që keme punu në khire më keqe atë që keme punu në khire më keqe dhe qdo dit jem di ere e thëret leshon një zë e pides të të bë njeri ash po shkoj e kur zima e kujdes të të bë njeri ash po shkoj e kur zima mira keq qka ke punu të gjitha unë i shënu para zotit ke me u taku i brin tëm kur ta shparoj para zotit ke me u taku i brin tëm kur ta shparoj.